Përshëndetje shikues të Channel One, mirë se erdhët në Info Morning. Jemi gati dhe sot për sjellë këto informacione dhe zhvillimet më të fundit dhe do ta nisim menjëherë me parashikimin e motit. Do të shohim se cilat janë temperaturat e parashikuara nga meteorologët për ditën e sotme e që do të na shoqërojnë përgjatë të gjithë orëve në vim. Ndjekim së bashku dhe rikthehemi sërish në studio. Ka qenë ky parashikimi i motit për ditën e sotme dhe do të vijojmë të tjera ndryshime, do të jenë të radhës ndryshime që kanë ndodhur në kursin e këmbimit valutor, ndjekim së bashku. Jemi rikthyer për të vijuar më një herë me pasqyrimin e shtypit të ditës dhe do ta nisim me gazetën Shqip, e cila ka faqen e saj të parë me kryeartikull Rregullat e reja për administratën, katër nivelet e vlerësimit që përcaktojnë rritjen në detyrë, rritjen e rrogës, ruajtjen e pozicionit apo humbjen e vendit të punës. Qeveria vendos kriteret për vlerësimin e performancës së nëpunësve të shtetit. Është ky pra kryeartikulli i gazetës Shqip për ditën e sotme për të vijuar me të tjera shkrime të shëndoshesh arsyen apo të rëmbesh pretekstin. Është kjo një pyetje nga Aleksandër Çipa e ngritur në brëndësi të shkrimit të ditës, të cilin do të mund ta lexoni në gazetën Shqip në faqen 9. Kokë më kokë, Rama takon Ishanin për herë të parë pas dekretimit në faqen 6. Topalli, Shehi dhe Bregu dalin kundër bojkotit, është ky një tjetër shkrim i cili vjen në brëndësi të gazetës Shqip. Interkoneksioni rishfaqet serbo-boshnjaku Damir Fazlić, media franceze, është ky shkrim pra i marrë nga media franceze për të vijuar në faqen 4, historia e biznesmenit CK Shpërtimit Tritoli në derën e shtëpisë, tre të plagosur rënd. Pyetje dhe pikpyetje mbi edukimin nga Gentiana Koçi vjen ky shkrim në faqen 9 të gazetës Shqip për t'i lënë vend dhe hapësirë një tjetër shkrimi që mban titullin Shoferët e furgonëve bllokojnë rrugët nga Shkodra në Vlorë, kërkojnë mosbatimin e ligjit për taksit 8+1. Intervista, strategjia, vende pune cilësore dhe mundësi formimi në faqen 14, Champions Galatasaray barazon me Chelsea, Reali argëtohet me Schalke.
me një rezultat 16-0 dhe vijon kryshkrim në faqen 22 tërheqja njerëzit e Partisë Demokratike në diskutimet për reformën territoriale. Berat dhe Kukës, opozita, merë pjesë në bisedime, vijon kryshkrim në faqen 5. Dhe me këtë shkrim kemi mbyllur disa nga titujt e Gazetës Shqip për të ndalur në suplementin ndryshe në brëndësi të së cilit do të lexoni. Medikamenti, përfitimet shëndetësore të acidit folik në faqen 17, studimi njerëzit mund të vdesin nga thyrja e zemrës në faqe 19, kontrabanda, mafia, drurit të kuq të Madagaskarit. Vion kë shkrim në faqen 19 të Gazetës Shqipë dhe me këtë shkrim ne kemi mbyllur titujt kryesor të Gazetës Shqipë për ditën e sotme. Ishte gjithçka që kjo e përdishme ka publikuar në faqen e saj të parë dhe ka sjell për lexuesin, ndërsa në këto momente do të ndalemi tek një tjetër gazetë dhe për të parë se cilët janë titujt e saj të parë. Do të jetë e radhës Rilindja Demokratike, organi Partisë Demokratike, në të cilën do të mund të lexoni edhe shkrimet që kjo e përditshme ka publikuar në faqen e saj të parë. Dhe Rilindja Demokratike e hap faqen e saj të parë me kryeartikull Banda e Tahirit pas tritolit të djeshëm. Pista kryesore hetimeve janë konfliktet mes bizneseve dhe botës së krimit pranë mazhurancës. Pronari lokalit ka lidhje të afërta me një deputet të Partisë Socialiste, ndërkohë që Banda që mendohet të qëndrojë pas këtyre akteve terroriste ka lidhje të afërt me ministrin e krimit në qeveritë. Të dy palët janë konfliktuar mes tyre, vijon ky shkrim i detajuar në brëndësi të gazetës Rilindja Demokratike. Konfliktet mes dërtuesit, kunati deputetit dhe ministrit të krimit të Ramës, mes nata e një pushkatimi barbar, vijon ky shkrim në faqen 12. I dënuari për trafik droge, Ali Zoti, Miki Ramës dhe Tahirit, Ali Zoti pjesëtar i të njëjtit grup kriminal ku ndodhe dhe një tjetër bashkëpunëtor i Tahirit, Ardian Serezi. Në punë si civil, tre kërkesat e Partisë Demokratike, rikëtim në punë i të shkarkuarve, vijon ky shkrim në faqen 4. Për të ndalur nesër tek drejtuesit e furgonve nga i gjithë vendi, do të jenë në protestë për para kryeministrisë, të paktën këtë kanë lajmëruar deri në këto momente. Shohim një tjetër shkrim, tritol edhe makinës së policit të burgjeve në Fushkruj, vijon ky shkrim në faqen 6 të gazetës Rilindja Demokratike dhe miratohet buxheti i Tiranës, sherr e ofendime mes këshilltarëve të Partisë Socialiste dhe Lëvizje Socialiste për Integrim. Dhe këtu kemi përfunduar dhe titujt kryesor të së përditshmes Rilindja Demokratike. Do të bëhemi gati më njëherë për të kaluar tek një tjetër e përditshme dhe për të ndalur në titujt e saj parsor, do tjetë e radhës gazeta Mapo, e cila vjen me kryeartikullin Rama Nishani, dy orë takim në presidencë. Gjykatësi dhe ambasador është ky pra kryeartikulli i gazetës Mapo për ditën e sotme. Për të vijuar me detajet e këtij shkrimi, kryeministri ka qënë dhe pas dite në zyre në kreu të shtetit për të diskutuar rreth situatës mes dy institucioneve, dekretet e rëzuara dhe ato të reja për gjykatësit e lartë që pritën të qënë presidentin në kuvënd, firmat për ambasadorët e rinë dhe për plasja me mazhurancën për shkarkimin e Zana Gjukës i LDKP-s, kanë qënë edhe temat e takimit mes kryeministrit të vëndit Edi Rama dhe presidentit Bujar Nishani. Do të ndalemi në një tjetër shkrim, atentati i paralajmëruar, tritol bazës së ndërtuesit tre të plagosur në Tiranë, është i bashkëqyruar ky shkrim edhe me foton për kacen nga shitjet e dy fishtat të apartamenteve të konfliktet me i shortakun. Pistat e hetimit për atentatin me tre të plagosur, ndërtuesi 33 vjeçar Armando Ceka, juristi Julian Çela dhe truproja Artur Shara marrin plagë të rënda nga shpërthimi dëshmitarët. Skena pas shpërthimit ishte tronditse në faqen 2. Hynë në fuqi ligji për nënpunësin të shkarkuarit protest para kuvendit, nga dje nënpunësit administratës që gëzojnë statusin e nënpunësit civil nuk do të mund të pushojnë nga puna për arsye të ristrukturimit apo mbylljes e institucioneve. Qeveria miraton aktet nën ligjore për nënpunësin civil. Partia Demokratike të anullohet projekt ligji i ri qeverisë. Të larguarit nga administrata kanë paralajmëruar një protest para ditën e sotme dhe vijon ky shkrim në faqen 2. Mirat
trajtohet me konsensus buxheti për Tiranën, një tarifat që rriten, rriten tarifat për gjilbrimin, kopshtet e çerdhet. Dalipin, dalemi nga e kaluara dhe japin votën pro zgjatimi i bulevardit të mos jetë pjesë e projekt buxhetit të vitit 2014 në faqen 7. Koment, pse i duhet konflikti Edi Ramës, Garman Shkullaku vion në faqen 11. Opozita shtyhet vendimi për bojkot demokratët sot në kuvend në faqen 6. Në opinion dhe editorial, zhbërja e marrëveshjes nga mazhuranca, ribërja e saj nga opozita në faqen 10 dhe një tjetër koment vjen nga Ruben Avgjiu dhe mban titullin Shqipëria vendi ku ata që vjedhen adhurojnë ata që i vjedhin në faqen 11. Dosier libri i Lames, Ramizi president, edhe me forcën e armëve do të arrim në faqen 13 ky shkrim, ndërsa më në brëndësi të së përditshme SMAPO në rubrikën afër dhe larg do të mund të lexoni Europa në alarm për jihadistët e luftës së Sirisë në faqen 2. Dhe kemi përfunduar këtu titujt kryesor të së përditshme SMAPO, ishin këndvështrime të ndryshme pra nga zhvillimet politike, ekonomike, kulturore në vend, ndërsa në këtë moment do të vijoj me një tjetër të përditshme dhe do të jetë e radhës gazeta Koha Jonë e cila vjen çdo ditë në redaksin ton me titullin kryesor për ditën e sotme Edi Rama si pasagjer apo si kryeminist. Është kjo pyetja e ngritur në kryeartikullin e gazetës Koha Jonë, përgjigjen e së cilës do të mund ta lexoni të detajuar në brëndësitë të saj. Një fotografi e rastësishme në avionin e linjës vjen Tiranë flet më shumë se fjalimet e kreut të ekzekutivit në faqen 3. Intervista Makbule Çeço, Rama të zbatoj statusin për zgjedhjen e kryetarit në faqen 3, vendimet miratohen aktet në nënligjore të nënpunësit civil, jashtë do të vlerësohet administrata në faqen 8. Protesta, drejtuesit e furgonve blokojnë rrugët, kërcënojnë me grevurie në faqen 14. Opinion KLSH për ndarjen administrative nga Bedri Çoku në faqen 9. Ndërsa në rubrikën personazh, mjeshtri Gjirokastrit i Gurgë Gëdhëndësjes, Muhamedin Bakri, dy simbolet më të kërkuara në faqen 2 dhe shohim pra dy simbolet e sistemeve tona politike, ato të komunizmit dhe të demokracisë pas viteve 90, duket se këto janë dhe simbolet më të kërkuara nga shqiptarët për të mbajtur në ambientet e tyre shtëpiake dhe familjare. Artisti Van Gjushmio, artisti që përjetsoj në Telajo Korçë në faqen 11, zbavitje falkryqet speciale në faqen 20 21 të kohëson, intervista Gilman Lika nuk pres ftesë nga Debiazi në përfaqësuese në faqen 22 speciale, simbole dhe snobizëm, çfarë kuptime shkan tatuazhet e VIP-ave në faqen 18 dhe 19 të gazetës Koha Jonë. Dhe me këtë shkrim kemi mbyllur edhe titujt kryesor të së përditshme së Koha Jonë, ishte gjithçka që kjo gazetë ka risjell në vëmendjen e opinionit publik për t'i lënë vend menjëherë organit Televizie Socialiste për Integrim, është e përditshmja Integrimi e cila vjen me titull kryesor turi i deputetëve Televizie Socialiste për Integrim, mazhuranca zgjidhje problemeve të fasonëve në faqen 3. Beltrit Vasili, gjenerojmë 100.000 vende pune dhe 1/3 e eksporteve me vlerë 500 milion euro në faqen 3. Vizita dhe takime me bizneset në Fier e Lushnje, kreu i grupit parlamentar Vasili ishte shoqëruar nga deputeti i LSI-s për qarkun Fier Robert Bitri, deputetet e Elbasanit, Bujar Klogjeri dhe Luan Dusha, deputeti i qarkut të Dibrës për Parim Spahiu, deputeti i qarkut të Lezhës Gjovalin Kadeli, si dhe i qarkut Korçë Piro Kapurani, si dhe deputeti i qarkut Turës Bujar Derveni. Janë këto shkrime pra që do të mund të lexoni në lidhje me vizitat e këtyre deputetve në bizneset në qytetin e Fierit dhe ato të Lushnjës. Koment, a i nevojitet Ukrajinës ndihma ekonomike nga perëndimi, vjen ky një shkrim nga Europa e Lirë në faqen 7.
për Deutsche Welle, Edmond Aginato, transporti dhe infrastruktura me standardet të bashkimit Europian në faqen 2, Gjosha Johnson, takimi me drejtorin për Balkanin për ndimor në bashkimin Europian, linindasit politike në faqen 5, zëvëndës ministri integrimit, Majlind Lazimi, reforma pa undalur në funksion të integrimit në faqen 5. Ministria Bujësi, subvencionet në muaj mars, nisin aplikimet fermerët ka një muaj afat në faqen 11. Takimi me ministrin francez të bujësis Le Foll, panëriti, reformat në bujësin shqiptare do t'jen thelpsore dhe vion kyshkrim në faqen 5 të gazetës Integrimi. Këshilli Bashkiak i Tiranës miraton emërimin dëshmorët e 4 shkurtit të rrugës nga sheshi Wilson te Liqeni në faqen 12 dhe në faqen 4 projekt ligji për policinë e burgjeve Naço garanton shërbim policor të bazuar në merit dhe në pansi politike. Është ky shkrim i cili mbyll dhe titujt kryesor të së përditshme së Integrimi dhe do të vijojmë për të ndalur tek një tjetër gazetë dhe do të vi e radhës Gazeta Standard me titujt e saj kryesor zbardhet vendimi si do të bëhet vlerësimi i 86.500 punonjësve të administratës, kriteret dhe procedurat nis efektet në punësit civil si ndryshon procedura për emërimin dhe shkarkimin nga puna në faqen 2 dhe 3. Debatet për dëshmorët agron tufa, po fryhet lista e të vrarve në kohë lufte, ja kush janë heronjtë e 4 shkurtit, është kjo shkrim, është ky shkrim pra ish bashkëquar dhe me foton për kace të marrë nga konferenca e zhvilluar, ndërsa do të mund të lexoni detajet në faqen 19. Opozita braktisë ligjet mazhuranca nuk po respekton institucionet dhe kushtetutën në një zhvillim gjy nga politika në faqen 4, koment qytetaria dhe qeveria nga Ermal Sheu në faqen 18, ne po do t'ja dalim në faqen 22 Financial Times raportit të rreqja investimeve asnjë qytetar shqiptar në listë nga zhvillimet nga ekonomia në faqen 11, eksploziv biznesmenit të ndërtimit, shpërthimi i telekomanduar 500 gram C4 e montuar në derën ku po hynte Armando Ceka në faqen 8. Fushkruj, eksploziv makinës së policit të Burgut, arestohet Jetmir Ziri në faqen 7, dosja froku, dëshmitari okular, telefonoj në polici pas krimit në faqen 9. Banka e Shqipëris, ulet norma interesit në minimumin historik në faqen 10 vjen ky shkrim, dërsa në rubrikën bilet arsimi i lartë, na jepni kërkesën, t'ju japim shërbimin nga profesor doktor Artan Fuga, do të mund të lexoni këtë shkrim në faqen 18 të gazetës Standard. Shohim te unanimisht miratohet buxheti i bashkisë së Tiranës në faqen 21, një zhvillim nga aktualiteti në vend, ndërsa në suplementin Eros dhe psikologjisë buloni se a e tepruat me shfaqen e dashurisë, 20 arsyet për të mos pasur ankthën nga puna dhe kur duhet bërë seks, pazar apo biznes. Janë këto shkrimet të cilat do të mund të lexoni në brëndësi të suplementit Eros dhe Psikologji të gazetës Standard të detajuar. Dhe këtu kemi mbyllur dhe titujt kryesor të kësaj gazete për ditën e sotme për t'i lënë vend të radhës do tjetë gazeta Telegraf, e cila vjen për ju me krye artikull Vlora Pret në RSIR të deleguarin e krye ministrit e mërimet derisa 35 elektricistët të ju vi përgjigja e tenderit për emërimet nga këshilltari i Ramës, Vlora do të vazhdoj të jetë në RSIR, largohet nga puna, telenovela e Tecit, loja e ministrit e energjisë dhe deputetit Arben Seferi, vijon ky shkrim i detajuar në faqen 23 të gazetës Telegraf. Shohim më tej, anullohen tapite palishme në Bregdet, prefektura e Durrësit, 30 dosjet e para ju kaluan për mbarimit. Kush janë ministrat, deputetët e pushtetarët që grabitën 27 hektar tokë në buzë të detit, vijon ky shkrim në faqen 23 të kësaj gazete. Deputeti Erjon Braçe, tritoli i bankers Petroleum, kalon pa shtëpi banorët, kompania gënjeu shtetin për shumën e 93 milion dollarve, banorët do nisin protestat kundër mafias, vijon ky shkrim në faqen 4. Legjenda Ymer Pampuri,
Peshëngritja feston 70 vjetorin e rakordmenit Eles Gjoza, e kisha idhull dhe i tillë mbetet në faqen 20 dhe 21 në dosjer dhe speciale, Koço Danaj, paktet që nga jala e Rambujeja dhe Shqipëria, Hidër Buçi, avokatët grek, po rjepin emigrantët tanë, ndërsa inxhinier Vladimir Marku, po unë se maskarda në naftën shqiptare. Janë këtë shkrimet e cilat do të mund të ledzoni përkatsisht nga faqja 6 dheri në faqen 15 të kësaj gazete, ndërsa në rubrikën opinion dhe koment do të mund të ledzoni bashkimi Europian dhe rajonizmi Europian në faqen 5, Universitetet Publike për balë akreditimit nga Majlinda Keta në faqen 8, profesor Enver Isufi, mjeshtër i bujësis në faqen 10 dhe 11. Kanë qënë këto disa nga zhvillimet kryesore të së përdishme të telegraf për të vijuar mëtej. Takim me biznesmenët turqë Edi Rama denonsoni pa hezitim çdo rast kur u kërkojnë bakshish në faqen 2, kryebashkiaku Lulzim Basha, binjakzimi Tiranë-Mandras, Greqia do mbështet integrimin në bashkimin Europian në faqen 5. Krye sindikalisti Gzim Kalaja nesër të gjithë në protest kombëtare të furgonve para kryeministrisë në faqen 4. Duket se kryesindikalisti në fakt përveç sindikatës të minatorve ka bërthirje që të gjithë të dalin në mbrojtje të drejtuesve të furgonve taksi 8 plus 1 ditën e nesër me pikërisht vetëm pa kohë pra para fillimit edhe të seancës së radhës plenare të kuvendit shqiptar. Kemi përfunduar këtu dhe titujt kryesor të së përdishme telegraf për të vijuar dhe për të ndalur tek një tjetër e përdishme do tjetë e radhës gazeta Tirana Observer, cila vjen me titull kryesor të papunët 3673 vende të lira, profesionet që kërkohen, cilat janë kompanit që ofrojnë punë, datat e aplikimit si pas pozicioneve. Vëndit të lira pune për mjek, ekonomist, jurist, inxhinjersi dhe pedagog, gazeta boton listën e plot në faqen 11. Ja si do vlerësojnë punojnësit e administratës, qeveria përcakton kriteret për nënpunësit civil në faqen 5, speciale 10 kryeministrat më të sukseshëm të Britanisë në faqen 12 dhe 13, të atër nusja në thesi rikthehet skenës pas 60 vitesh në faqen 20 të së përdishme Tirana Observer. Vjoj më te, tritohet biznesmenit të ndërtimit, dyshojnë pronat e borgjet, atentati i dytë ndaj super arestimeve Seka në gjendje të rëndë së bashku me juristin e ti në faqen 8. Opinion globalizmi, etika globale dhe qytetari i gjithësis, nga sociologu Gzim Tushi, vjen kjo shkrim në faqen 15, cikël poetik, ata që më shumë shan adheun nga Sokrat Habilej në faqen 16 dhe 17. Ishë gardisti apeli rëzon në skejën akuzoj për shpifje vlajnë e kuran dedës në faqen 9 Tiran, kshedi bashkijak rritë tarifën e qerdheve dhe taksën e pastrimit në faqen 7. Shëndet agupunktura kuron spondiliatrozën dhe nervin shiatik, është ky një shkrim nga shkëputur nga shëndetësia dhe për kujdesin shëndetësor në faqen 18 dhe 19 kësaj gazete dhe kemi përfunduar këtu titujt kryesor të së përdishmës Tirana Observer për ditën e sotme për të vijuar me një tjetër gazet do tjetë e radhës zëri popullit, i cila vjen me titull kryesor Rama zhvillim për mes punësimit të shkym. Krye artikulli i gazetës Zëri i Popullit për ditën e sot me shkëputur nga konferenca dhe prezentimi i djeshëm i strategjisë kombëtare për punësimin, ku në fjalën e tij kryeministri Edi Rama shprehur se do të ketë një rritje në fakt deri në 55% e numrit të punësuarve në përfundim të programeve të miratuara nga strategjia kombëtare e punësimit. Do të keni mundësinë të lexoni detajet e këtij shkrimi në brendësi të gazetës Zëri i Popullit, ne do të vijojmë të tjera shkrime për një përmasë të re ekonomike të mirë strukturuar e strategjike me Turqi, Ministria e Mbrojtjes në Ministerialin e NATO-s në Bruksel, qeveria angazhuar në luftën kundër korrupsionit, qeveria përcakton kriteret e vlerësimit për nënpunësin civil, Ministria e Shëndetësisë mblet Komitetin ADHOC.
Strehimi i Komunitetit Rom-Gjermeni, strategji dhe projekte konkrete, reformimi policisë së burgjeve, naqo fund praktikave korruptive. Opinion autori i shkatërimit të jetës së shqiptarve ligjëron për hallet e popullit në faqen 10. Komiteti i pajtimit mbështet pa rezerva prokurorinë dhe policinë e shtetit në luftën ndaj krimit. Vjen ky shkrim në faqen 11 të kësaj gazete. Tomajtët i japin votën pro në këshillin bashkiak, miratohet buxheti me konsensus të plotë i vitit 2014 për bashkinë e Tiranës, dhe me këtë shkrim ne kemi mbyllur dhe titujt kryesor të së përditshme së zëri i popullit për ditën e sotme për të vijuar me një tjetër të përditshme. Në fakt do të jetë radhës Gazeta Dita, e cila vjen çdo ditë në redaksinë e Channel One me titullin kryesor për ditën e sotme, pse i duhet lëkura e Julias. Nga Bedri Islami vjen ky shkrim, është i shoqëruar dhe me foton në karikatur të ish kryeministrit Berisha, deputeti i Partisë Demokratike, një vëshkim i detajuar i shkollës speciale sovjetike, nga buron nevoja groteske e mbështetjes së Berishës për zonjën Timoshenko. Pse trinomet klonor politik familjar të Berishës dhe Janukovicit janë identike dhe si lidhen ato me orientimet politike Moskë Beograd, cila është sozia e tij politike në Ukrainë, njeriu që po fshihet nga zonja që ende po shëron plagët e saj. Analiza e një modeli mosndëshkimi që i ka rënjët në tolerancën e cunguar me mundësisht një stafi socialistës 17 vite më parë. Do të mund të lexoni këtë shkrim në faqen 2 dhe 3 të gazetës Dita të detajuar. Shohim një tjetër shkrim, replika e Mustafa Nanu, se kam për gjë të them që shoh filma porno, përgjigje Viktor Malajt, ka folur si pas një audiencë me atë si për unë nuk jam Manuel Didaskalik, intervist, një debat juridik për kohën pa limit të Berishës në kuvën, Femi Abdiu, intervist në parlamentin e sotëm, ka 5 deri në 6 ish kryeministra të tjerë, favorizimi Berishës jo ligjor, vendimi i qeverisë, kriteret e reja si do të matën rezultatet në punë, nën punë dhe civil. Operacioni në kryeqytet të seks për 3.000 lekë nga varfëria, pra nga 3 grave nga Kamza, Lapraka e Tapiza, vjen ky shkrim në faqen 10. Ndryshimi, gruaja e Oldashit ndoron mbi emrin në Facebook Rimer, atë të vajzërisë. Nga Oldashi në Boçi, fotot nga banesa dhe çfarë ka ndodhur 3 muaj pas vdekjes së deputetit. Bomba C4 ndërtuesi që akuzohet se shiste apartamente nga 2 herë gjymtohet me juristin e truprojen, detajet e atentatit dhe lista e dyshimeve, kush ishte Armando Ceka, për çfarë konfliktesh mendohet se u krye atentati dje në Tiranë, vjen ky shkrim në faqen 5 dhe kemi mbyllur dhe këtu titujt kryesor të gazetës Dita dhe do të vijojmë me një tjetër të përditshme, pra do të jetë radhës Gazeta Sportive Gol, e cila vjen çdo ditë me titujt të kryesor të saj dhe vjen në fakt për të gjithë të sportdashit dhe këtu kemi mbyllur titujt kryesor të së përditshmes Dita për ditën e sotme, ishte gjithçka që kjo e përditshme ka publikuar për lexuesit e saj. Pra do të jetë e radhës ashtu sikurse edhe e thash Gazeta Gol, e cila vjen për lexuesit e saj me titull kryesor nga zhvillimet nga sporti, padyshim përçajnë tifozët kosovar, disa do përkrahin Shqipërinë, është ky kryeartikulli i Gazetës Gol. Presidenti i Federatës të së futbolit kosovar Fadil Vokri takon përfaqësuesit e tifo grupeve para ndeshjes kundër Haitit. Në fund, përfaqësuesit e pranishëm u pajtuan nga grupi tifozëve që do ta përkrah përfaqësuesen e Kosovës të emërohet Dardanët. Reagon grupi i tifozëve të Prizrenit, nuk jemi kundër përfaqësuesës së Kosovës, mirëpo nuk do ta përkrajmë atë në mënyrë të organizuar. Edhe tifogrupi Forca nga Vushtria ka thënë se nuk do të përkrah përfaqësuesen e Kosovës, vjen ky shkrim në faqen 2. Kupa pas surpriza, Teuta Kuksi Skënderbeu flamurtari në gjysmë finale, në faqen 2 fleti ati Loren Sadiku në eliminatore me Shqipërinë, në faqen 2 ndodh në Greqi, kërkon të flas Adnan Januzaj, tifozi shqiptar përfundon në polici në faqen 2. Champions Reali dërmon Shalken, 6-1 Chelsea ndalet nga Galatasaray në faqen 11. Bogdani Katania smëlejoj mund të të rriqem sulmues Simon, zërat e Mercatos me ndonë të lërë futbolin, vion ky shkrim në faqen 2 të gazetës sportive Gol.
Dhe këtu kemi përfunduar dhe titujt kryesor të sportishme sportive gol për ditën e sotme dhe në fakt është ky minutazh pra dedikuar dhe pasqyrimit të shtypit të ditës përfundon në këto momente për të shkëputur vetëm në pak çaste publicitet dhe për të rikthyer sërish së bashku në studio për të ndalur dhe për të vijuar me të tjera informacione. Shikues të Info Morning, jemi rikthyer së bashku në studio për të ndalur në disa nga zhvillimet dhe problematikat sociale që kamerat që nëlluan kanë ngritur. Në fakt, prej ditësh kemi nxjerrë në pa një problem mjaftëqetësues, siç janë përdorimi i çajrave e dietike, të cilët shkaktojnë mjaft probleme serioze në shëndetin e atyre që e përdorin dhe pas shqetësimit të ngritur nga ekspertët mbi produktet dietike, që nëlluan ka kërkuar edhe një informacion zyrtar nga institucionet e shtetit. Informacionet kanë të bëjnë nëse këto produkte kontrollohen apo jo përpara se të shkojnë tek konsumatori. Sipas specialistëve, këto produkte janë me pasoja të rënda dhe të pariparueshme në organizmin e njeriu. Detajet të tjera rreth përdorimit të këtyre dietave dhe efekteve anësore të tyre ne sjell kronika në vijim e përgatitur nga Departamenti i Informacionit të Ndjekim. Në lidhje me shqetësimet e ngritura mbi efektet e rrezikshme nga mjeke dietolog mbi produktet dietike, televizionet Channel One ju drejtua qëndrës së kontrollit të barnave, nëse këto produkte janë të kontrolluara përpara se të shkojnë te konsumatori. Nga qëndra e kontrollit të barnave, e cila ka një kontroll për të gjithë medikamentet që futen në vendin tonë, pikërisht për produktet dietike, kërkojnë që me email t'i dërgojnë pyetjet. Kjo është e vetmja përgjigje, të cilën e kemi deri tani nga ky institucion. Duke qenë se nga qendra e kontrollit të barnave dolën pa asnjë përgjigje, televizionet Channel One ju drejtuan Ministrisë së Shëndetësisë. Në lidhje me produktet dietike të cilat tregtohen në vendin tonë nga Ministria e Shëndetësisë marrim sërish të njëjtën përgjigje, ashtu si edhe në qendrën e kontrollit të barnave. Ne jemi në pritje të një përgjigjeje me email nga kjo ministri. Ndërkohë që televizioni Channel One prej ditësh ka pasqyruar shqetësimin e specialistëve të ndryshëm, të cilët vazhdojnë të apelojnë mos përdorimin e produkteve dietal, është në pritje të një përgjigje konkrete nga këto dy institucione. Sipas specialistëve, këto produkte janë me pasoja të rënda dhe të pariparueshme në organizmin e njeriut. Gjendja e nervozitetit, presioni i lartë i gjakut, pagjumësia, hiperaktiviteti, lodhja, marramendja, aritmi e zemrës, dhëmbje e kokës, diellja, tharja e gojës, goditje në tru, sulm në zemër, shikimi turbullt, ethe, infeksion të traktit urinar, rënje të flokëve, mpirje të gjymtyrve janë vetëm disa nga efektet anësore që shoqërojnë këto produkte, por ajo që është më e rrezikshme është se përdorimi i tyre mund të na kushtojë edhe jetën. Do të jemi sërish në të tjera zhvillime. Ministria e Shëndetësisë ka konfirmuar për një rritje të intensitetit të gripit në 15 ditët e fundit. Sipas raportit të komitetit, ka një rritje me rreth 5% në krahasim me një vit më parë, ndërkohë që numri i rasteve të identifikuara me infeksion nga virusi pandemik AH1 është 19 në të gjithë vendin. Në Shqipëri ekziston një gjendje me intensitet mesatar të qarkullimit të virusit të gripit, me prirje rritëse në 15 ditorin e fundit. Ky ka qenë konkluzioni i komitetit ad hoc, i cili është mbledhur në Ministrinë e Shëndetësisë për situatën gripale në vend. Gjithashtu komiteti mori në shqyrtim dhe analizoi paraqitjen në institucione shëndetësore të rasteve të komplikuara të gripit. Sipas të dhënave të survejancës të sistemit alert, rezulton se numri i përgjithshëm i infeksioneve të sipërme dhe të poshtme respiratore, pavarësisht nga shkaku, është rreth 16500 ose rreth 5% më shumë raste se e njëjta periudhë vitit të kaluar. Numri i rasteve të identifikuara laboratikisht me infeksion nga virusi pandemik AH1 është 19 në të gjithë vendin. Ndërkohë që nga 337 mostra të dyshuara për grip, vetëm në 46 prej tyre është i izoluar virusi i gripit. Duke filluar nga muaj tetor 2013 e deri më sot, 25 shkurt 2014, janë raportuar 124 raste me sindrom të rëndë respiratore, prej të cilve vetëm 8 rezultojnë pozitiv për virusin e gripit. Gjithashtu, komiteti udhëzoi gatishmëri të plotë të shërbimeve të laboratorëve dhe reaminacionit, si edhe marrjen e masave për shpërndarje në sasi të mjaftueshme të barit antiviral Tamiflu nga Instituti i Shëndetit Publik në spitalet universitar dhe rajonal. Së fundmi, komiteti udhëzoi informimin në vijimësi të publikut për masat parandaluese dhe mbrojtëse ndaj gripit sezonal, veçanërisht të moshuarit, të sëmurët kronik dhe fëmijët.
Ashtu si me Italin, Kryeministri Edi Rama gjatë kësaj here pra kaftuar si përmarrësit turqë të vinë të investojnë në Shqipëri, duke folur në forumin e bashkëpunimit ekonomik mes dy vendeve, Rama theksoi se shteti shqiptar do të eliminojë të gjitha burokracitë. Gjatë një takimi të zhvilluar me sipërmarrësit turqi në Shqipëri, Kryeministri Edi Rama ka shprehur gatishmërinë e qeverisë shqiptare për krijimin e një klime të favorshme për biznesin e huaj, duke u ndalur tek burokracitë me të cilat, sipas Ramës, biznesi është përballur deri më sot. Kreu i qeverisë u shpreh se do të jepet fundi një herë mirë burokracive duke reduktuar ato. Të gjithë ju dhe të gjithë kolegët tuaj sipërmarrës në Shqipëri do të kenë mundësi të adresojnë çdo problem, çdo sugjerim me interes për ligjvënësit shqiptar në funksion të përmirësimit vazhdueshëm të klimës së biznesit në Shqipëri. Ne ju konsiderojmë ambasador të vendit tonë dhe promovues të imazhit të duhur për vendin tonë në sytë e sipërmarrjes turke në tërësi. Duke folur në forumin e përbashkët ekonomik dhe tregtarë të investitorëve shqiptaro-turk, shefi i qeverisë vlerësoi marrëdhëniet e mira Shqipëri-Turqi, duke vlerësuar ekonominë turke si një shembull të mirë për të ushtrirë edhe në Shqipëri. Marrëdhënia e Shqipërisë me Turqinë është një marrëdhënie historike, është një marrëdhënie e shtrirë në shumë vite. Të dy vendet kanë luajtur një rol të rëndësishëm në historinë e njëri tjetrit. Dhe ne kemi qenë me kohë bindur se pavarësisht se marrëdhënia mes Shqipërisë dhe Turqisë ka qenë gjithnjë e mirë, ka pasur nevojë dhe ka nevojë për një përmasë të mirë strukturuar dhe strategjike. Në fund, Kryeministri Edi Rama u garantoi sipërmarrësve turqë mbështetje maksimale dhe u kërkoi atyre që të denoncojnë çdo rast në të cilin do të vijnë re shenja korruptive. Nga ana e tij, ambasadori i Turqisë në vendin ton vlerësoi në shkrimin e marrëveshjes për thellimin e dhomës së industrisë dhe tregtisë Turqi-Shqipëri, duke cilësuar këtë hap si një mundësi për hapjen e vendeve të reja të punës. Kryeministri Rama ka shpallur edhe një herë punësimin si një ndër prioritetet e qeverisjes së tij gjatë prezantimit të strategjisë kombëtare të punësimit për vitin 2014-2020. Rama shtoi se kjo strategji duhet të shikohet si ndryshimi i kursit të qeverisjes ekonomike të këtij vendi që çon në mundësi të reja për të papunët. Qeveria ka deklaruar edhe njëherë se një ndër prioritetet e saj parësore është rritja e punësimit. Në fjalën e tij, Kryeministri Rama, i pranishëm në prezantimin e strategjisë kombëtare për punësimin, theksoi rëndësinë e zhvillimit të arsimit profesional si një qëllim për një model të ri zhvillimi ekonomik ku rritja ekonomike përkthehet në vende pune. Rama shtoi se kjo strategji duhet të shikohet si një ndryshim i kursit qeverisës ekonomik të këtij vendi që çon në mundësi të shtuara për të papunët. Të rrisim punësimin duke ndër tjera rilindur arsimin profesional dhe duke e riorientuar gjithë përpjekjen në drejtim të arsimit profesional drejt nevojave reale të tregut të punës në Shqipëri. Në fjalën e tij, ministri Mirqenjës Sociale Erjon Veliaj theksoi rëndësinë e hapjes së arsimit profesional si një mundësi punësimi për të rinë integracion dhe përfshirjen e grupeve në nevojë në një treg pune funksional. Vizioni i strategjisë që ne përfaqësojmë, që prezantojmë sot, është një aftësi më e lartë dhe punë më e mirë për gjithë shqiptarët. Strategjia kombëtare për punësim dhe aftësi ka katër shtylla: transformimi i shërbimeve dhe i programeve të punësimit, rritje e cilësisë arsimit edhe të formimit profesional, përfshirja e grupeve në nevojë, kryesisht atyre që janë në zona rurale, grave, me aftësi të kufizuar apo minoriteteve, ngritja e një tregu pune dhe një sistemi kualifikimesh që është funksional. Ndërsa ambasadori i Bashkimit Evropian Tore Sekui shprehu mbështetjen dhe angazhimin e institucionit që përfaqëson në përkushtimin për zbatimin e kësaj strategjie të rëndësishme të punësimit, e cila do të çojë në rritjen e performancës në arsim dhe lidhjen e kërkesës me ofertën në tregun e punës. Bashkimi Evropian është angazhuar për të mbështetur Shqipërinë dhe shqiptarët për të arritur këto qëllime të rëndësishme dhe themelore. Të pranishëm në këtë prezantim ishin edhe përfaqësues të projektit ILO, të cilët shprehen mbështetjen e tyre specifike të dhënë ndaj qeverisë në çështjen e punësimit për gratë dhe të rinj. Ky projekt ka vlerën e rreth 4.8 milion eurove dhe në përfundim të këtij programi pritet që rreth 50% e pjesëmarrësve të kenë siguruar një punë, ndër të cilët 75% gra.
Pas më shumë se 3 orë diskutime, të majtët dhe të djathtët në Këshillin Bashkiak të Tiranës kanë bekuar me votën e tyre pro projekt buxhetin 2014 për kryeqytetin. Me konsensus të plotë është votuar në Këshillin Bashkiak buxheti për vitin 2014 për Bashkinë e Tiranës. Pas 3 orë diskutime është arritur edhe kërkesa e të djathtëve për të ndarë një fond prej 450 milion lek për shpronësimet dhe realizimin e projektit të Bashkisë së Tiranës për bulevardin e ri. Nën kryetari bashkisë Eno Bozdo sqaroi se ky fond ende nuk do të shpërndahet dhe se qeveria mund të bëjë verifikimet përkatëse për çdo përfitues. Për sa i përket projektit të bulevardit, edhe një herë të sqaroj diçka që është shumë e rëndësishme, duke marrë shkas edhe nga fjala e kryetarit. Çfarë është e rëndësishme? Çfarë thot projekt buxheti për bulevardin? Projekt buxheti për bulevardin thot kaq, që ne në dispozicion të atyre pronarëve për këtë vit, që do të shpronësohen nga ndërtimi i bulevardit, kemi vendosur 450 milion lek. Pra 4.5 milion dollar për të shpronësuar. Dakord? Tani, ne nuk themi kush do t'i marë, si do t'i marë, në që formë do t'i marë dhe sa do marë. Ndërkohë, gjatë fjalës së tij, kreu i Këshillit Bashkiak Aldrin Dalipi tha se dhënia e konsensusit nga të majtët për votimin e buxhetit 2014 shënon një shkëputje nga kaluara. Si majoranca edhe opozita, po më shumë majoranca, nga ky moment e tutje është bashkë përgjegjëse për buxhetin e Tiranës. Duhet ta kemi kujdes këtë në kuptimin qytetar edhe kuptimin e funksionit që kryejmë. Mendoj që nga ky moment ne ndajemi nga një kaluar dhe vim në një të sotme që është krejtësisht ndryshe, kur një forcë politike kundërshtare e kryetarit të bashkisë jep votën për të miratuar për buxhetin e Tiranës. Sa gjojmë kryetar. Këshilli Bashkiak miratoi edhe rritjen e taksës së gjelbërimit dhe tarifës për kopshtet dhe çerdhet. Bozdo theksoi se do të ketë rritje të nivelit të taksës për ndërtimet për biznes. Do të jemi në zhvillimet nga ekonomia. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Ardian Fullani në një komunikim për mediat ka bërë të ditur edhe vendimin më të fundit për uljen e normës bazë të interesit nga 3% në 2.75%, duke shënuar kështu një tjetër rekord historik. Kjo ulje pritet të japë një frymarrje ekonomisë së vendit, e cila po kalon momente të vështira. E tekse atregu i konsumit është vëgluar dhe mungesa investimeve është tepër e dukshme, në këtë situatë Banka e Shqipërisë vendosi të ulë për të tetën herë me radhë normën bazë të interesit, duke çuar atë në një minimum historik për 2.75%. Në përfundim të mbledhjes së Këshillit mbikëqyrës, guvernatori Ardian Fullani deklaroi se norma bazë të interesit ulet me 0.25%, duke arritur shifrën për 2.75% dhe duke kapur kështu një rekord historik. Kreu i Bankës Qendrore shpjegoi se kjo masë është marrë për të ardhur në ndihmë zhvillimeve ekonomike. Në kuadrin e marrëveshjes me Fondin Monetar, kemi rënë dakord që të ketë dy lëvizje mjaft të rëndësishme. Në radhë parë, fshirja nga bilancët e kredive të Turqisë dhe rregullimet përkatëse midis palëve. Pritet që me datë 28 të këtij muaji të kalojnë Fondin Monetar ndërkombëtar marrëveshja me Shqipërinë. Në këto rrethana e Këshillin mbikëqyrës vëren se ulja e normës synon të krijojë stimuj të duhur monetar për rikthimin e inflacionit dhe të nxjerrë qarkullimin e parasë në ekonomi. Ndërkohë, sipas guvernatorit Fullani, për këtë vit pritet një përmirësim gradual i ekonomisë, por që sërish do të vazhdojë të mbetet nën potencial. Paralelisht, Banka Qendrore parashikon që inflacioni të vazhdojë të mbetet i ulët përgjatë vitit 2014, pavarësisht rritjes së akcizave, për të cilën ajo vlerëson se do të ketë një efekt më të ulët në rritjen e çmimeve sesa vlerësimet fillestare. Drejtuesit e furgonve taksi 8+1 që ditës së djeshme kanë dalë në protest, ata kërkojnë që të miratohet pra nga qeveria marrja e pasagjerëve në kthim, duke qenë se për momentin është ndaluar protestat, të cilat pritet që të vijojnë edhe gjatë ditës së sotme. Gjithsesi, këto pritet që ta themi në orët në vijim, ta konkretizojmë me kronika dhe materialet e departamentit të informacionit, por në këtë moment do të ndjekim këtë kronikë mbi protestën e djeshme të drejtuesve të këtyre furgonve. Ashtu si që ishe paralajmëruar, drejtuesit e autoveturave 8+1 në të gjithë vendin kanë dalë në protest për të kundërshtuar vendimin e qeverisë. Në qytetin e Elbasanit, drejtuesit e mjeteve në shenjë proteste janë ulur në rrugë duke bllokuar lëvizjen e automjeteve. Është dashur ndërhyrja e uniformave blu për të bërë të mundur lirimin e njërit katë të rrugës. Ndërkohë që në qytetin e Vlorës, drejtuesit e mjeteve kanë protestuar duke cilësuar të padrejtë vendimin e qeverisë
për pezullimin e menjëhershëm të aktivitetit të tyre, ndërkohë që sipas tyre, informaliteti vazhdon të lulëzoj. Jemi me licencë të rregull, nuk po punojmë jo, asis po punojmë. Informalet vazhdojnë për ditë. Informali vazhdojnë na 20 kalojnë ditë këtu na 30. Për të kemi dalë, për bukë në goje, vetë për bukë në fmive. Dua bukë! Ndërko, kryetari bashkimit të sindikatave të pavarura në Shkodër, Albert Tuka, ka theksuar se kjo është një protest për mbijetesën e këtyre familjeve dhe se i ka kërkuar Ministrisë të Transportit që të rishikoj vendimin e tyre në të kundër të do të përballen me demonstrata. Kjo nuk është protest, por është demonstrata bukës. I drejtohem kryeministrit shqiptar nga Ura Bëçallëgut të kthej vendimin mrapsht, përsa i përket penalizimit të autoveturave 8+1, Bashkimi i Sindikatëve Pavarë të Shqipërisë, në bashkëpunim me Sindikatet Pavarë të Transportit të Autoveturave 8+1, do të nërmarë hapat më të eshëm një protest që nuk është pa alat për 20 vjetë e fundit. Drejtuesit e furgonve kërkojnë dhe anullimin e vendimit të qeverisë që rruga e kthimit të jetë pa pasagjer. Me këtë kronik në fakt kemi mbërritur në fund të hapësirës dedikuar krejtësisht informacionit. Në këto momente do të ndalemi tek një tjetër rubrik, do tjetë ajo e kalendarit historik e cila vjen çdo ditë për të gjithë ju shikues të Info Morning, në cilën datohen prangjarjet më të rëndësishme historike, ndërsa së bashku ju lë takim nesër në po të njëjtën orë në Info Morning. Bashkëndajemi këtu, mirupafshim. Më 27 shkurt të vitit 1916, pas kompletimit të pushtimit të Serbisë të Malit të Zi, ushtria austro-hungareze avancoi në drejtim të Shqipërisë duke pushtuar qytetin bregdetar të Durrësit më 27 shkurt 1916. Durrazo apo Durrësi kishte shërbyer si një port i rëndësishëm i rajonit që nga shekulli 5 kur ishte pjesë e perandorisë romake. Pas invazionit otoman rreth fundit të shekullit të 14, shumë shqiptarë emigruan në Itali, por shumica e tyre që qëndronin në vend u konvertuan në musliman. Nga fundi i shekullit të 19, nacionalizmi shqiptar shpërtheu me një numër revoltash kundër sundimit otoman. Vendet fqinje si Serbia dhe Greqia kërkuan të ndajnë mes tyre Shqipërinë pas tërheqjes të turqëve. Fuqitë mëdha europiane, Gjermania, Britania e Madhe, Franca, Austro-Hungaria dhe Rusia caktuan një komision special për të vendosur kufit e Shqipërisë post-otomane, proces në të cilin 40% e popullsisë dhe më shumë se gjysma e territorit ju hoqën Shqipërisë, përfshi Kosovën dhe Çamërinë. Megjithse më parë kishin njohur pavarësinë e Shqipërisë, fuqitë mëdha europiane emëruan si princ gjermanin Wilhelm of Wade, si sundimtar të Shqipërisë. Vetëm disa muaj pas si princi Wilhelm arriti në Shqipëri në mars të vitit 1914, lufta e parë botërore shpërtheu në Europë, dhe princi u shtrënguat janë bathte nga Shqipëria në kushtet e një opozite të fortë të vendasve. Shqipëria shpejt u shndrua në një fushë betejë mes aleatëve dhe fuqive të qendrës. Në vitin 1915, Durrësi u pushtua nga italianët, të cilët e quajtën atë Durrazo. Pasi ushtritë e fuqive të qendrës, Gjermania dhe Austro-Hungaria vërshuan në Ballkan duke marrë kontrollin e Serbisë të Malit të Zi. Mira serbi janë bathën për në Shqipëri, ku italianët dhe aleatët i ndihmuan të evakuojnë për në ishullin e Korfuzit, ku ishte krijuar qeveria provizore serbe. Në prag të invazionit austriak të Durrësit, ushtria italiane vrau rreth 900 mushka e gomer, para se të linte qytetin. Gjithashtu shumë banor të Durrësit u larguan në masë. Lideri i Shqipërisë, Esat Pasha, ia mbathi për në Napoli, ku krijoi një qeveri të përkohshme shqiptare, ndërkohë Austria do e mbante të pushtuar Shqipërinë deri në fund të luftës, pra nga fundi i vitit 1918. Më 27 shkurt të vitit 1932 lindi Elizabeth Taylor, aktore anglo-amerikane. Në fillim të luftës së dytë botërore me prindërit e saj amerikan, ajo shkoi në Amerikë. E njohur për bukurinë e jashtëzakonshme që fëmia ajo u zbulua nga një agent talentesh në Beverly Hills, debutoi në kinematografi në vitin 1942. Në vitin 1943 do të luante në Lassie Come Home. Në vitin 1944 ajo do të bëhej një yll në filmin National Velvet. Do të merrte famë botërore me filmin Father of the Bride, A Place on the Sun, Gained, Cat on a Hot Tin Roof, Suddenly Last Summer, Butterfly dhe Cleopatra, në Who is Afraid of Virginia Woolf. Dhe në filmat të tjera jo luajti përballë të shoqit Richard Burton. Jeta e saj vetjake dhe tet martesat janë pasqyruar gjerësisht nga mediat botërore. Vitet e fundit ajo ka bërë fushat energjike kundër HIV/AIDS, aktorja me sy ngjyrë vjollcë,
e cilësuar si një ndër femrat më të bukura të gjitha kohërave dhe aktoria më e paguar në vitin 1963. Përveç karrierës së ndritur, shquhet edhe për numrin e lartë të martesave që arrin në tet. Martesa e saj e parë ka qenë me trashëgimtarin e dinastisë së hoteleve, Conard Hilton, në vitin 1950 dhe ka zgjatur vetëm një vit. Më pas ajo është martuar me Michael Wilding. Një vit më pas, martesë kjo që ka zgjatur 5 vjet për të përfunduar në vitin 1957. Bashkëshorti i saj i tretë ka qenë producenti Mike Todd, i cili humbi jetën vetëm një vit më pas. Duket se Liz Taylor nuk e ka pasur zakon të mbante gjatë zi për martesat e saj të dështuara, apo të humbura, duke qenë se vetëm një vit më pas u martua sërish për të vazhduar një gjë të tillë derisa numri ta rinte në 8. Mendohet se dashuria e saj më e madhe ka qenë Richard Burton, me të cilin u njoh në xhirimet e filmit Kleopatra dhe me të cilin u martua u divorcua 2 herë. Revista britanike Daily Mail shkruan se ikona hollywoodiane Elizabeth Taylor mund të jetë duke shkuar drejt altarit për herë të 9, pasi ka deklaruar dashurinë e saj për një biznesmen të pasur, të cilin e ka njohur në Hawaii. Aktoria veterane u ka dhënë fund spekulimeve në lidhje me marrëdhëniet e saj me biznesmenin afrikano-amerikan Jason Winters, duke e përshkruar si një prej burrave më të mrekullueshëm që kam njohur ndonjëherë. Winters, i cili u njoh me aktoren kur ajo po promovonte linjën e saj të bijuterive, e ka shoqëruar para dy netësh Taylor në evenimentin që kushtohet për ndërgjegjësimin e qëndrimit ndaj HIV/AIDS, Mackey Passport 2007 AIDS, në Los Angeles.